report televizion ai tha se po vuan pasojat ende sot, ndërsa i afërmi i tij Bilbil Maja po mjekohet në Itali për shkak të problemeve shëndetësore. KLSH i kërkon Ministrisë së Shëndetësisë të shkarkojë nga detyra drejtoreshën e Spitalit të Traumës Edlira Boden dhe dy zëvendësit e saj për një sër shkeljesh që kanë gjetur në këtë institucion. KLSH ka zbuluar se ka ilaçe të skaduara në farmacitë e spitalit deri tek mungesë e frigoriferëve të morgut. Erind Mruku, një 36 vjeçar me banim në Kamës, i dënuar më parë për vrasje dhe mbajtje pa leje, u arrestua nga efektivit e komisariatit nr. 5 në tentativë për të realizuar një tjetër krim, pas informacioneve se lëviste me pistolet me fishek në fole gati për qitje. Mësimi u ndërpre për të martën në gjimnazin Skënderbeu në Kruj, pasi një 16 vjeçar hodhi spray piperi në mjediset e saj. Disa nxënës përfunduan në spital me dhimbje koke dhe probleme në frymarrje, por pa probleme serioze. Policia ka nisur procedim penal për autorin e ngjarjes dhe po heton zbardhjen e rrethanave. Flakët në Livin të Finiqit janë shuar, por dëmet janë të shumta. Dy shtëpi në fshatin minoritar janë ndjegur, duke lënë në qiell të hapur dy të moshuar në Livin. Nga zjarri kanë ngordhur edhe disa baktisi dhe janë shkëmbuar si përfaqe të mëdha me ullinj dhe bimësi. Njëstetet gra që punonin në fasonori kanë protestuar në Pogadec pasi kompania ka falimentuar duke i lënë papun. Ato ankohen se nuk kanë marrë një pak të prapambetur dhe nuk janë shlyer as sigurimet shoqërore. Shukri Ramadani, bashortja e komandantit UÇK-s Agim Ramadani, i cili ishte tatuazh në shpinën e sulmuesit të kombëtarës Milin Daku, për Report Televizion tregoi si e përjetoi golin e sulmuesit kuqezi. Ajo tha se futbolisti Daku lartësojnë emrin e figurave të tilla dhe se tani Agimi është bërë i të gjithë shqiptarëve.